إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm për Allahut të ndihmë kërkojmë. E lutim Allahun e madhëruar, mëshiruesin, mëshirëbërësin, falësin e madh të gjunaheve tona, të na fali gjunahet dhe gabimet tona. Dhe e lutim Allahun e madhëruar të na udhëzojë në rrugën e drejtë, të na përshëndrojë në rrugën e drejtë deri në momentin kur ne do e vërejmë shpirtin Allahut të madhëruar. E lutem Allahun e madhëruar të na ruajë nga të këqijat e vetëve tona dhe të këqijat e punëve tona. Atë njeri që Allah i madhëruar e udhëzoi në rrugën e drejtë në Islam, nuk ka kush mundësi të devijojë nga rruga e drejtë, dhe atë njeri që Allah i madhëruar e devijoi nga rruga e drejtë për shkak të punës së tij të ligë të keqe, askush nuk ka mundësi ta rikthejë në udhëzim në rrugën e drejtë përveç tij, përveç Allahut të madhëruar. Dëshmoj dhe deklaroj se i vetmi i cili meriton të adhurohet me të drejtë, ati i cili takon adhurim me të drejtë, i vetmi është Allahu i madhëruar. I vetmi i cili meriton të adhurohet, të madhërohet është Allahu i madhëruar dhe askush tjetër përveç tij. Dhe dëshmoj gjithashtu se Muhamedi alayhis salam është robi i Allahut dhe i dërguari i tij. Të dashur vëllezër, Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Allahu është më i madh. Allahu është më i madh. Nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush përveç tij. Allahu është më i madh. Allahu është më i madh. Dhe falënderimi dhe lavdërimi i përket vetëm Allahut të madhëruar. Të dashur vëllezër, dhe 2-3 ditë na ndajnë nga 10 ditët më të mira të vitit. Nga 10 ditët më të mira në të cilat Allahu e do më shumë punët e mira. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ditë si këto ditë ku Allahu i madhëruar e do më shumë punën e mirë. E pyetën, edhe më shumë se xhihadi, se sakrifica e shpirtit dhe pasurisë në rrugt të Allahut? Thot profeti sallallahu i përgjigjet sahabët, po punë të mira që bën në këtë ditë janë më të dashura tek Allahu se xhihadi në rrugt të tij. Përveç atij personi i cili del me veten e tij, me trupin e tij, me shpirtin e tij, me pasurinë e tij dhe nuk kthehet pas asgjë. Shpirti i tij, trupi i tij, pasuria e tij bie në rrugt të Allahut të madhëruar. Ky është i vetmi i cili e ka shpërblimin më të madh. Të dashur vëllezër, është nga mirësitë më të mëdha kur Allahu i madhëruar na jep jetë të arrijmë ditë të begata, sezone të begata
në të cilat Allah i madhëruar i shumëfishon punët e mira, i falë gjunahet dhe i shpëton robët e tij nga zjarri i xhehenemit. Në të ditë puna e mirë shumëfishohet, faljet e gjunaheve falen më shumë se çdo ditë tjetër dhe Allah i madhëruar shpëton nga zjarri i xhehenemit në njërën për këtyre 10 ditëve më shumë se çdo ditë tjetër. Në to 10 ditë është dita e Arafatit. Në to 10 ditë është dita e Bajramit. Në to 10 ditë është dita e madhe e Haxhit. Ku haxhit veprojnë punët më të shumta të Haxhit. Në to 10 ditë është dita ku bëjnë muslimanët kurbanin. Cilat janë punët e mira që janë specifike për të cilat kanë ardhur argument që bëhen në këto 10 ditë. Puna më e mirë që bëhen në këto 10 ditë, që është specifike për këto 10 ditë, është për kujtimi dhe madhërimi i Allahut të madhëruar. Specifikisht është dhikri Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber wa lillahi alhamd. Në natën e parë të ditës së parë Dhulhijhe, në datën 17, pasi ka përënduar dielli asaj dite, hyn nata e parë e ditës së parë të një Dhulhijhe, që nga i moment është e pëlqyeshme të bëjmë të dhikr në çdo gjendje, në çdo kohë. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, walillahi alhamd. Ishte Ibn Umeri, Allahu qoftë i kënaqur të dy, dhe Ebu Hurajra, që e bëjnë të dhikr shpesh duke ngritur zërat e tyre në për rrugët e tregje. Puna e dytë, që është specifike që bëhet në to 10 ditë, është agjërimi i ditës së Arafatit, 9 Dhulhijhe. Puna e tretë është bërja e kurbanit. Dhe puna e katërt është kryerja e haxhit. Për ato të cilët kanë mundësi. Në lidhje me agjërimin e ditës së Arafatit do flasim inshallah në hutbën që do vi më pas, nëse Allah më ka dhënë jetë. Dhe shëndet. Allah na do të jetë shëndet, të arrijmë vitet e gata të shumta. Dhe në lidhje me kurbanin do flasim po ashtu në atë hutbë. Sot do përqendrohem në lidhje me tekbiret. Pse tekbiret kanë aq shumë rëndësi të bëhen në këto 10 ditë. Dhe çfarë vlere ka tekbiri, thënia Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu është më i madh. Allahu është më madhështori. Sundimi i tij është sundimi i vërtet. Atij i takon krijimi dhe urdhërimi.
Ati takon jeta, dhënia jetës dhe marrja jetës. Para Allahut të madhëruar çdo krijesë zvogëlohet. Para Allahut të madhëruar çdo gjë është e vogël. Me urdhrin e Allahut ekzistojnë krijesat. Ekzistojnë krijesat në kohë të caktuar dhe me urdhrin e Allahut ato zhduken. Vdesin. Është i gjësuar thënia e tekbirëve të 10 ditë dhe tehlilit La ilaha illallah dhe falënderimit për të ngulitur në zemrat tona madhështinë e Allahut të madhëruar. Nëse në zemrën tonë sinqerisht ngulitet madhërimi, madhështia, nderimi i madh për Allahun Azza wa Jall, atëherë çdo punë e jotja që duhet ta veprosh për hir të Allahut do jetë më e lehtë. Dhe çdo punë për të cilën Allahu i madhëruar ka urdhëruar ta praktikosh, ta lësh për hir të tij, do të kesh më të lehtë. Nëse zemra jote mbushet me madhërimi për Allahun Azza wa Jall, me dashurim për Allahun e madhëruar, nëse zemra jote mbushet me madhërim për krijuesin, atëherë në atë zemër nuk ka vend për frikë, nuk ka vend për robërim, se mos robërohet kjo zemër me diçka tjetër përveç Allahut të madhëruar. Dhe tekbiret që fillojnë në 10 Dhulhixhe, pra pas akshamit të ditës 17 maj, to tekbiret të përgjithshme që nuk janë të kushtëzuara me ndonjë namaz apo kohë, vazhdojnë deri në datën 13 Dhulhixhe, deri në namazin e kindis së datës 13 Dhulhixhe. Tekbiret e dyta, që janë të kushtëzuara, fillojnë në ditën e Arafatit, mas namazit të sabahut, dhe vazhdojnë deri në të njëjtën datë 13 Dhulhixhe deri në namazin e kindis. Tekbiret e dyta kushtëzohen të thuhen pas namazet e farz që fale me xhamat. Nëse fal namazin nafile, pas namazit nafile ose sunet nuk thuhen tekbiret. Dhe gjithashtu, nëse nuk fal namazin farz në xhamat, po e fal vetëm, prap nuk thuhen të tekbiret. Dhe besimtari përpiqet ta ngrisë zërin e tij te tekbiret e llojit të parë dhe të dytën, sa të ketë mundësi pra të dëgjohet. Normalisht, pa shqetësuar të tjerët në kuptimin të ulurim, por se në kudo që t'jeni, në vendin e punës, në rrugë, në tret, është shumë e pëlqyeshme të mos ndihemi inferior, të friksuar, të kemi turp, se po themi Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illallah, Allahu Ekber, wa lillahi alhamd. Fjalët më të dashura tek Allahu i madhëruar, siç ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, janë to fjalë. Dhe besimtari i sinqert, kur e dëgjon këtë hadith, kur e dëgjon vlerën dhe shpërblimin e madh që ka ky dhikër, nuk e ndal asgjë, nuk heziton, nuk ka frikë për askujt, është krenar me fenë e tij. Dhe nëse dikush dëshiron ta pyesë si ç'kuptim ka, ai e sqaron atë
me shumë qetësi dhe siguri tek vetë dhe krenari. Allahu Ekber, Allahu është më i madh. Allahu është më i madh. Nuk meriton të adhurohet të drejtë vetëm se Allahu i madhëruar. Allahu është më i madh. Allahu është më i madh dhe falënderimet, lavdërimet i përkasë vetëm Allahut të madhëruar. Gjithashtu, fjala la ilaha illallah që është mes të dhikri, na kujton fjalën dhe dëshminë më të madhe, për të cilën janë dërguar tërë profetët, për të cilën ka zbritur libra, për të cilën është krijuar zjarri dhe xheneti, për të cilën Allahu e krijoi çdo gjë për realizimin e kësaj fjale. Nëse besimtari e kupton mirë këtë fjalë, e do të fjalë, e ka mbushur zemrën me kuptimin e kësaj fjale, me të vërtetë jeta e tij është e drejtë. Ai bëhet rob i Allahut jashtë tjetër. Nuk është rob i jeshët të tij, nuk është rob i askujt. Ai është rob dhe i lidhur dhe i përgjëruar vetëm në Allahun e mëruar. La ilaha illallah, da'watul haq, ftesa dhe thirrja e vërtetë. Ftesa dhe thirrja e vërtetë është fjala la ilaha illallah. Njerëz më të lumtur në këtë botë dhe në botën tjetër janë të cilët e besojnë të fjalë, dëshmojnë të fjalë dhe punojnë sipas së fjale. La ilaha nuk meriton të adhurohet, të madhërohet, të lutet, të ketë frikë, të shpresohet për dikujt, të mbështetemi dikujt. Namazi, kurbani, haxhi, lutja, agjërimi i takojnë vetëm Allahut madhëruar. La hawla wala quwwata illa billah. Nuk ka ndryshim dhe fuqi vetëm se me Allahun e madhëruar. Dhe ky dhikr përfundon me fjalën Allahut madhëruar walillahil hamd. Dhe vetëm Allahut i takon falënderimi dhe lavdërimi. Te Allahut janë emrat dhe cilësitë më të bukura. Te Allahut janë emrat dhe cilësitë më të përsosura. Dhe Allahu i madhëruar është ai i cili falënderohet dhe lavdërohet për çdo mirësi që ne kemi. Dhe çdo mirësi që ju e keni prej Allahut të madhëruar. E keni prej Allahut të madhëruar. Kjo është fjala e Allahut azza wa jalla. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dhe çfarë keni për mirësive, e keni prej Allahut azza wa jalla. Por se tekbiri të nderuar vëllezër është, thënia Allahu Ekber, është nga simbolikat dhe simbolet më të forta që muslimani bën gjatë gjithë jetës së tij. Dhe të shkojmë të shikojmë në khutbën e dytë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Namazet tona të nderuar vëllezër fillojnë me tekbirin. Gjatë namazit ne bien në sejdë me tekbir, çohemi nga sejdë me tekbir. Ezani është nga simbolet më të forta. E madhëron Allahu muezzin 4 herë në fillim dhe 2 herë në fund. Allahu është më i madh. Allahu është më i madh. Të nderuar vëllezër, shkaqet që na bëjnë ne të madhërojmë gjëra të ndryshme, të madhërojmë, të pëlqejmë, të admirojmë gjëra të ndryshme, çështje të ndryshme përveç Allahut janë shumëta.
që na thrasin për t'i madhëruar, për t'i pasur frikë, për t'i admiruar ndoshta, për t'i dashur. Por se besimtari i shumë mirë, sa Allahu është i madh. Allahu Ekber. E le pas çdo frikë, çdo anë, çdo dashuri dynjas, çdo shqetësim, çdo shqetësim, sepse Allahu është më i madh. Muezini, sa po hyn koha e namazit, i kujton ato të cilët janë shqetësuar në punët e tyre. Ata që janë të angazhuar në tregtinë e tyre. Ata të cilët shpejtojnë se po të ju humbi interesin diku. Ma thëret. I thëret zemra tonë dhe i thotë, Allahu Ekber. O njerëz, Allahu Ekber. O njerëz, Allahu Ekber. Allahu është i madh. Hayya lis-salah. Hayya lil-falah. Hayya namaz. Hayya lil-shuhud. Besimtari kur mbaron agjërimin e Ramazanit në ditën e Bajramit është legjësuar së dini, së dëgjuar në Bajramin e kaluar tekbiret e madhërojmë Allahun Azza wa Jall, se na mundsoi ta përfundojmë të adhurim madhështor, agjërim, dhe na dha për të mirën e tij. Gjithashtu në do 10 ditë tekbiret i gjësohen dhe janë sunet pëlqyeshme për të madhëruar Allahun e madhëruar në të ditë begata, për të madhëruar Allahun për të mira që Allahun e ka dhënë. Edhe kurbanin e kur e bëjmë kurban, si e themi, çfarë themi kurbanin? Bismillah, pastaj Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Dhe thënia tekbir është një traditë islame, një traditë e muslimanëve që përdorin në shumë gjendje, në shumë situata, kur gëzohen, kur janë përballë armikut, kur dikush i frikson. Allahu është i madh. Mbi çdo gjë. Allahu është i madh për çdo gjë që të frikson. Allahu është i madh mbi çdo interes tënd, mbi çdo dashuri tënde. Bëje sloganin tënd në jetë, Allahu është i madh. Ditën e gjykimit dhe kuptojmë realitetin e jetës, se e botën, sa vlen, ditën e gjykimit, do kuptojmë të vërtet madhështinë e Allahut madhëruar, ditën e gjykimit, do kuptojmë të vërtet rëndesën dhe peshën e madhe të punëve tona. Do kuptojmë të vërtet peshën dhe rëndesën dhe rrezikun e madh që kemi lujtur në shpirtrat tanë, ku kemi neglizhuar detyrat që Allah na ka urdhëruar dhe kemi bërë haramet që Allah ka ndaluar. Kur të hiqet perdja, kur shikosh zjarrin, kur shikosh xhenetin, do kuptosh vlerën e asaj që Allah ka urdhëruar. Dy mundësi ke për të kuptuar, për të ndjerë peshën, vlerën, rëndësinë e asaj që Allah ka urdhëruar. Nëpërmjet teksteve hyjnore, dhe ishin sahabët që i besonin tekstet, sikur t'i shikonin prendimet, lajmet. Sahabi i nderuar, kur ngjoi në luftën e Uhudit, hadithin e profetit alayhis salam, që xheneti është në hijen e shpatave, ato hurma që po hante, i hodhi
dhe tha sakoj qapash për mua. Dhe sahabi tjetër, kur e tha gjej të përshtunesh në turmën e shpatave, turmën e luftëtarëve, dhe ishte situatë aq e rëndë, sa kush hynte, vdiste, pritesh. Tha, ja fulan, ja Sa'd, unë ndjej erën e xhenetit para Uhudit. Kur personi arrin gradën e ihsanit, e adhuron Allahun sikur se e shikon, e adhuron Allahun sikur shikon xhenetin dhe xhehenemin. Bindje plot. Dhe mënyra ose forma e mundësia për të kuptuar rëndësën dhe peshën rrethshmërinë e atyre vepra që ne veprojmë ose lejmë është në ditën e gjykimit, dhe ato ditë mund të vijë pendimet e pishmanit. Transmetohet se kur të afrohet zjarri xhehenemi, ka 70.000 kangjella. Çdo kangjell është shakir. Kush e beson është besimtar. Kush e mohon është shakir. 70.000 kangjella. Çdo kangjell e mbaj 70.000 engjëll. Kur afrohet zjarri, bie në gjuhën çdo profet. Të thonë një fjalë të vetme. Ja Rabbi sellim, sellim. O Zot, shpëto. Atë moment, njerëzit arrin të kuptojnë madhështinë e Allahut personazh. Madhështinë e krijuesit. Sa edhe pejgamberët do t'i shikojnë punët e tyre të shumëzuara me zero. Të pakta, ose asgjë. Para asaj që meriton Allahu për adhurimin dhe madhërimit. Prandaj të nderuar vëllezër, luma i cili edukon veten e tij, që zemra e tij të rrahej vetëm për Allah. Namazi i tij, kurbani i tij, jeta e tij, vdekja e tij për Allahun azza wa jalla. Sepse ne jetojmë në këtë dynja dhe tundimet janë të shumta. Dhe mashtrimet janë të shumta. Të nxjerrë nga realiteti. Dhe mendon njeriu, i pëlqen tregtia, i pëlqen puna, pozita, i pëlqen shoqëria, fama, e mendon se të për jetë. I moment për të lajmërohet, më falni, lajmërohet se ka kancer, ka tumor, ose s'lajmërohet as pak, në një shpejtësi të madhe, do një aksident të vdes, ose një atak në sen. Mashtron një rrugë vetën e tij, duke menduar se s'të kthehet Zoti i tij, të gjithë të kthehemi një ditë dhe do japim llogari. Allahu na dhoni llogari të lehtë, na fal gjunahet, gabimet tona, na mëshiroft, dhe na bëj të udhëzuar në rrugën e drejtë. Të marrim shkaqe të udhëzimit dhe të largohemi nga shkaqet e udhëzimit. Lutë Allahu na mëdhëruar të na bëjë për atyre që i shfrytëzojnë këto 10 ditë. I mençuri dhe fituesi është ai i cili i shfrytëzon rastet. Shfrytëzoi 5 gjëra para 5 të tjerave. 5 të tjerave. Shfrytëzoi rastin ku të jetë. Dhe nuk e dim se kur do të vdesim. Nuk e dim a do t'i arrijmë këto 10 ditë, nuk e dim a do të plotësojmë këto 10 ditë. Të nderuar vëllezër, këto 10 ditë janë më të vlefshme se 10 ditët e fundit të Ramazanit. Kur të mira shumë pishohen. Lexim Kurani, namaz nafile, flasim gjithmonë pas farzeve. Agjërim, lexim Kurani, sadakat të tjera. Shtoni punët e mira sa më shumë. Afroni tek Allahu. Qofshin këto ditë të reflektimi. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فأقم الصلاة لإقامته